Çka bën Natilla jashtë kamerave? Me çka po mirret aktualisht? Jashtë showbizit, se unë personalisht kam shok edhe di që prej momentit që të njoh, ke punu shumë biznise ndryshme, përpos këtyne që të kam po njerëz, që kam mujtë me po showbizit, jashtë sajna. Hyrjes, pas hyrjes shkurt të daljes time Big Brother, plot do sene i kom qitë pa sa i përket ato puna ma industriale që e kom bo, dhe më thonë nuk mrimet, ose shumë clash, nuk përputhen. Për ndryshe, mirë me plot gjona, tash i kom që ato pjatat, im të i marrë me to, i kom disa projekte, si që kom thonë disa herë, kom vendos pak me qëndru në ekran. Po të po do njerëz tash. Po dhe ja kom edhe pak borxh, ja kom edhe pak borxh, a din që i thojnë. Kështu, jom baba, jena me fmit, kom edhe jetën tem private, shoqnia, sene, dush e përcjell pak aktualitetin, pak fitnessin e kom lonë asgjo, po pak kom janë i sprap. A, e kena lonë, a? Qështu që i vjen, veç për ndyshe, nuk dalloj shumë, unë në jetë reale në ekran. I njëjti? I njëjti, nuk e më në ekranit. Nëse më konë, më kanë njoft njerëzit në Prishtinë, se i kom pas të jedin edhe ti. Nuk është që jam konë fytyre pa njofshme. Në është një mos më e madhe nuk e kanë jo, njoft. Jo, se... po. Shehri më kanë njoft. Absolut. Që ta që kanë qenë më aktiv. Bravo, bravo, që ata, bravo. Kush ka donë notën? Kështu që, edhe, kështu që njëjti jam, besom që njëjti. Jo, më kujtu më herët e folëm me Besfurtin, e kena mbrapa kamerave, përshëndesëm. Po. E the më herët kafet e vogla, kështu që, për ndryshe, kush e din, kush e një kafet e vogla në Prishtinë, krejt që jetojnë mi kafiqa, po. Janë qështu plaka edhe pleq që janë mosh, po, për pos ti e kon i ri. A të kam pengu kështu, aja zhurma, ja, katër, ja, unë kom jetu me katër muzika, u kon Sokoli Mirusha për mrapa, jeni kon jutë largjit, jutë largjit, u kon Mamunja Bab, u kon ajo të kalali shpirt, që ma ka ndeno, ma ka shti atë kongë, edhe mos në e ke pas, dhe me thonë, të largjit, u kon qeja, mos në e ketë ato tjerë, që 4-5 muzika, pa jes, më pengojnë. Së më pengojnë kështu. Kështu që si që lëshojshin ditën, s'on ditën flejsha. Kështu që ditën nuk on lounge, kështu edhe. Muzikë e qetë, me qti, me qti, Kështu që jon kon kohëra tjera, po kështu që, ja, nuk më ka pengu. Interesante, nice. S'ka pengu. Jena të fol para 13 vite, 15 vite. O, sa shpejt kanë shku. Shumë hecin, që të bon, qelem qelë sytë, shkojnë gjanat. A, kështu, kur ti je me shoqni, a kujton, a ki nostalgji për atë kohën? S'po du me thonë se ti na A normal njeri. Tri jena në mosh. Po, po normal që ki të kujtu. Vjet shkojmë, po na ndim. I paralelizon disa po. gjana, po hec me hec, s'ki ça dosh me hec, hec para. Cilat janë dy sene që kishë dashur me rikthi? Po folin shoqni në çdo aspekt. Dy sene që... Veç qenë ma i dëpt, ase. Ha? Ma i dëpt. Qa kisha dash me rikthi? Për pesh jam të folë, Qa kisha dash me rikthi? Vallaj nuk di me nuk di qa me thonë. Qyre, qa të kthejsh, devijon mas një dikon tjetër, a e kupton? Qa të kthejsh, devijon dikon tjetër, e merr kandin tjetër, është matematikë e ronë, shumë matematikë e ronë është me kthy diçka. Po. Qa kisha mujtë me kthy, për shembull, një të shqem pere pa ta lanë në dhetë, që po, ma ka... Ta ka zvoglu? Po, nejse, e qita në retrovizor, për retrovizor me kënë kjerë, Po ndryshe ka shumë sene, njeri që ja, qyre, pishman, pishman tash ki edhe, a me të metë me raka me i ronë pishman tash. Ba, ba, Qa po thu ti? As një onë. Ah, ja, mu pendu në dyjat ki. Po. Mu pendu ki, mu pendu në dyjat. është edhe një tjetër, po s'pe thëme. Ah, ja, dhuje. Ja.